Sot është një ditë e tmerrshme për një familje dursake, por është një ditë e keqe me shumë ditëve të këqija që po përjeton qytetarët e Shqipërisë në dështimin total të kësaj qeverie për të luftuar krimin, në sinjalet tepër negative që militantizmi në krye të policisë shtetit dhe keqpërdorimi policisë shtetit jashtë mandatit të saj ligjor, po jep jo vetëm krimit ordiner, por dhe krimit organizuar, pra me hapat që po hedhë jo vetëm që kjo qeveri nuk po ndimon në një shtet dhe një shoqëri më të sigurt, me rend dhe me liq, por po njësohet me shpejtësi me një nga qeverit më të dështuara në historitë e Ballkanit dhe në historinë e Shqipërisë. Me këtë rast i bëj thirrje strukturave të policisë shtetit të shkunden nga plokështia që i ka zënë, të refuzojnë skenaret politik që i serviren nga krerët e tyre të politizuar, t'i përmbahin ligjit dhe të bën një me qytetarët kundër krimit dhe jo një me këtë qeveri e cila duket se jo vetëm që nuk po e lufton krimin, po në praktikat që po ndjek po njësohet me të dita ditës.